Presidenti sërbis Aleksandar Vučić gjatë takimit me serbët e veriut në Rashk ka kërkuar reagim urgjent nga BE-ja, autoritetet dhe institucionet e tjera në botë që ta ndalin sipas tij menjëherë shkeljen e marrëveshjes nga ana e Kosovës për targa dhe të mundësohet lëvizja e papenguar e automjeteve me targa legale nga Serbia. Sipas tij, nëse Kosova e refuzon këtë zgjedhje, pala serbe do të kundërpërgjigjet me masa të forta dhe adekuate politike për të mbrojtur rendin kushtetues. Një tjetër kërkesë e tij është ajo për formimin e pakushtëzuar dhe urgjent të Asociacionit Komuneve Serbe, si parakusht për hapat e mëtejshëm në dialog dhe kthimin e serbëve në institucione. Pika e tretë e Vučić është kërkesa që forcat policore shqiptare të vendosura ilegalisht në veri të Kosovës të tërhiqen. Kurse kërkesa e katërt ishte për zgjedhjet, Vučić deklaroi se Serbia nuk do ta lërë në balt popullin e saj dhe nuk do të dalë kundër listës serbe, e cila vendosi të mos marrë pjesë në zgjedhje.